Ministri i Arsimit dhe Shkencës Jeton Shaqiri ka takuar profesor dhe ekspert nga fushat e psikologjisë, sociologjisë dhe shkencave të sigurisë pas rasteve tragjike që kanë ndodhur në shtetin fqinj të Serbisë. Shaqiri thotë se kanë biseduar për ndryshimet e mundshme që duhet të ndodhin, kanë biseduar për programet arsimore, për aspektin e mekanizmit për detektim dhe parandalim të këtyreve elementeve të rëndësishme. Shaqiri gjithashtu tha se me profesorët dhe ekspertët kanë biseduar edhe për çështje se si duhet komunikuar me fëmijët që kanë probleme të ndryshme. Kishim një diskutim të gjatë me të cilën të gjithë ram dakord sepse mënyra e jetesës në kohën e fundit, dinamika e jetesës, trendet e zhvillimet e fundit ato të cilat kanë ndryshuar dhe fëmijët në kohën e fundit jetojnë me një dinamizëm tjetër dhe të gjithë këto ndryshime duhet parë edhe ne të shohim nga një kënd vështrim tjetër. Ministri Jeton Shaqiri sqaroi se në kuadër të mekanizmave ekzistues për ballafaqimin e dhunës së bashkëmoshatarëve dhe sjelljeve devijuese të fëmijëve dhe të rinjeve, funksionojnë shërbimet profesionale në shkolla, shërbimi pedagogjik dhe inspektorati i arsimit, ndërsa siç deklaroi ai, Ministria e Arsimit ka bashkëpunim konstruktiv me shërbimet e Ministrisë së Punëve të Brendshme. Sociologja Tatjana Stojanoska Ivanova tha se çdo fëmijë është i rëndësishëm dhe se do të jenë të hapur për të gjithë, pasi si theksoi ajo, kanë metoda të mira evropiane që do t'i propozojnë me qëllim që të mos ndodhin raste të padëshiruara. Do të kyçim profesor të njohur dhe me praktik të madhe në këto sfera. Do të kyçim edhe Unionin e Nxënësve të Shkollave të Mesme. Së bashku me institucione do të bëjmë një front, i cili do të organizojë platformë për luftë kundër dhunës ndërmoshatare. Ndërkaq, ministri Shaqiri informoi se kanë vendosur në përdorim dy emailet në dy gjuhë, maqedonase dhe shqipe, të cilat janë priavinasilsvo@mon.gov.mk dhe paraqitodhun@mon.gov.mk, të cilat do të shërbejnë për të gjithë fëmijët të nxënësit, prindërit dhe mësimdhënësit që nëse eventualisht kanë raste të padëshiruara, t'i paraqesin në Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës.